Gruaja gjen bretkosë të gjallë në pakon me spinaq. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një familje nga Michigani i shbas bëri një zbulim befasues në paketën e mbyllur me spinaq, një bretkosë gjallë. Amber Orit tha se bleu një paketim me spinaq organik nga dyqani Meijer në Telegraph Road në Southfield dhe vajza e saj e ekzaminoi paketën në shtëpi. Vajza ime po bërtiste, o zot, është një bretkosë, dhe unë thash, çfarë, tha Orit për ju BKTV, transmeton Klan Kosova. Orit tha se ndjehet e lehtësuar që bretkosa u zbulua për para se spinaqi të bëhej vakt ushimi. Vetëm falenderoj zotin që nuk e hëngra bretkosën, shtoj ajo. Orit e ktheu paketën në dyqan, i cili i dha asaj një rimbursim. Bretkosa u zhvendos me kujdes në një shtëpi të re jashtë, tha Meijer në një deklarat për Detroit Free Press. Ky produkt erdhi nga Earthbound Farms, një nga fermat e shumta me të cilat Meijer bashkëpunon në të gjithë vendin për të rezervuar produktet më të freskëta, të dërguara në dyqanet tona çdo ditë. Ne i kemi ofruar klientit një rimbursim. Taylor Farms, kompania më me Earthbound Farms, tha se një hetim është hapur. Ne jemi në komunikim të drejtë për drejtë me partnerin ton të klientit dhe konsumatorin për të shprehur faljen ton, tha kompania në një deklaratë. Siguria e ushqimit dhe përvoja e konsumatorit janë prioritetet kryesore për ne dhe po shqyrtojmë se si ndodhi kjo dhe si mund të parandalohet kjo në të ardhmen.